Pyetja tjetër është nga Ada. Përshëndetje zoti Berisha. Zgjedhjet në SBA thuhet se u vendosën nga situata ekonomike dhe kostot e jetesës. Si mendoni ju, a mund të bëhet kriza ekonomike, rritja e çmimeve, kali kryesor i betejës zgjedhore në Shqipëri, duke mos lënë pas edhe rënien e demokracisë dhe shtetit ligjor? Ada ke shumë të drejtë. Problem themelor sot krahas rivendosjes së gjyqjeve politike, burgosjeve politike, është problemi ekonomik. Sot, në qofë se marim disa tregus, në qofë se marim rritjen ekonomike dhe kontot apo portofolet e qytetarëve, në një zhvillim ndër më dramatik, por jo i vetëm, se është tipik i diktaturave, në një zhvillim ndër më dramatik, konstatohet se rritja ekonomike u dyfishua, por varfria u trefishua. Varfria dhe të dy llojet e varfrisë, si varfria ekstreme, apo mjerimi, si që thuhet në fjalën e zakonshme, i cili ishte 1.04% në vitin 2013, dhe sot është 3.4%, pra është mbi 3 herë më shumë, ashtu dhe varfria relative, e cila nga 13% ka arritur në 46%. Për ta bërë më të qartë për qytetarin, po marrim pensionistët. Pensionisti në vitin 2013 mirte një pension 120.000 lekë. Sot, pa asnjë rritje, por vetëm duke pretenduar për indeksim, ky pension është 180.000 lekë. Por sot, me 180.000 lekë, ky pensionist blen 50% më pak se sa që blinte me 120.000 lekë. Sot buka është 2.2 herë më shtrejtë se sa që ishte në vitin 2013, apo 2 herë më shtrejtë. Sot, qumshti, djathi, gjalpi, domatet, zarzavatet, që të gjitha ka një çmim 2 herë më të shtrejtë, më shumë se 2 herë më të shtrejtë se sa në vitin 2013, dhe ku është dramatikja, dhe janë nga 10 gjerë në 250% gjërat bazë në shtrejtë, se në Itali, se në Gjermani, se në Greqi, se në vendet të cilat kanë një rrogë, kanë një rrogë, 4 minimumi, 4 deri në 8 herë më të lartë se shqiptarët. Pensionisti shqiptar, por i kthejmë se, pse por i kthejmë tek pensionisti, ne dhimshmi, sepse qëndrimi ndaj tyre përbën për mua një qëndrim thellësisht çnjërzor. Pensionisti shqiptar sot merr 3 herë më pak se pensionisti Maqedonas. Më falni, 2 herë mirë kam, 3 herë më pak se pensionisti Maqedonas. Merë 3 herë më pak se pensionisti serb. Merë 3 herë më pak se pensionisti Maqedonas. Më fani, Malazez, Bosniak, e të tjerë. Po jap një shembull tjetër. Merë 30-40% më pak se pensionisti Kosovës. Por për të kuptuar pak, lojnë cinike të Edi Rams me pensionistët. Po marë vendim në fundit qeverisë Kosovës. Albin Kurti,
vendosi do rris pensionet 20%. Fondi i përgjithshëm i pensioneve në Kosovë ishte 500 milion dollar, euro. Çfarë bëri? Mori nga buxheti 100 milion euro dhe i vendosi në fondin e përgjithshëm pensioneve. Dhe çdo pension u rrit 20%. Çfarë bëri Edi Rama? Fani, çfarë bëri Edi Rama? Edi Rama do të indeksoj pensionet 4%. Në mars, erdi marsi, zero indeksim, dhe indeksoj vetëm në tetor, mirë po falë, do indeksoj pensionet 4% në mars, ishte ligj parlamenti, ishte votuar në parlament, nuk ka kryeministër që mund të lëviz dhe bugjetin e votuar ligjë në parlament. Do shkojnë parlament për të lëvizur. Kursa ju, si një, qëfar mund thush, ja umbajti shtesën e indeksimin nga marsi gjerë në tetor dhe ja u dha për tre muajt e fundit. Një pik, ja u dha tre muajt e fundit nga 400 gjerë në 700 lek shtes. Pjesën që nuk e dha, do t'ja ofroj për bonus në dhjetor. Në një kohë kur, në parlament është një buxhet 8.2 miliard euro. A mund t'imaginoni ju të dashur qytetarë dhe qytetare që në 8.2 miliard euro, rreth 800.000 shqiptarëve që janë pensionist, tu lihen vetëm 16 milion, kaq kalën. Indeksim për vit në ardhëm 16 milion. A mund të imaginoni ju, 20% shqiptarëve që jetojnë në fshat, tu lijen për mbështetje fermerëve 40 milion. Në një kohë kur ata japin rreth 20% të prodhimit të brendshëm, ta sa që thot rritja ai. Po prit, të marrin. Çfarë ka bërë ky me rrogat e larta? Rrogat e larta në Shqipëri sot janë rrogat më të larta në rajon. Janë më të larta se Slovenis, e cila ka qenë me distancë më të larta. Rrogat e skapizve janë më të larta se rrogat e kardinalve në Vatikan, se ministrave, që është gjithashtu një shteti pasur, sepse i duen për t'i përdorë për gjatë kundër opozitës dhe kundër shtarëve të tij. Rrogat e ministrave, pra, Ky nuk qe indiferent, po i përdori gjitha këto për të ndëshkuar shumicën dhe për shpërblyer pakicën. Përveç këtyre, më lejoni se ajo që ndodh në Shqipëri nuk ndodh në asnjë vend tjetër. Praktikat e vjedhjeve në bashkitë Edi Ramës janë bërë sot praktika shtetërore. Edi Rama, miqtë e mi, kur një ndërtues aplikonte për leje në një ndërtim një pallati me tre shkallë, i jepte leje për shkallën e parë. Do paguante. Për të marrë plen do tjetër, për të vazhduar punën, për shkallën e dytë do paguën të prapë dhe për çdo shkallë duhet një leje veçantë. Çfarë bën sot Lubi Balluku? Gjëra s'mund të, domthonë, të kalojnë çdo lloj imagjinate. Unaza e Tiranës, e cila ka filluar në vitin 2010, e cila është gjithsej 27 kilometra. 27 kilometra.
Në një harë kohorë, 3 vjeçare, ne kemi ndërtuar 20 km tunel. 20 km tunele, po t'i marrish linear. Kjo 27 km pasi tunel. Në teren të but, pasi shkëm. Nga 2013 a gjerë tani, tre lotët të para u ndërtuar në 2010-2013. Këtë vit, ka arrit të ndërtohet vetëm gjysma e UNAZ-ës. Dhe del Lubia, në parlament të mashtron parlamentin dhe shqiptarët, do të përfundojnë, thotë brana këti viti, do të brana viti tjetë, do përfundojnë. Gënjeshta, qëfar ka bërë? E ka coptuar në 14 kontrata. A mund të imaginoni ju? A mund të imaginoj kush që një rrugë tani 13 kilometra të ndahet në 14 kontrata? Po ka hajdut më të shpërfyruar se këta? Dhe ajo ullet në treza me biftek 1.000 euro. Se nuk mund ta ketë biftekun me ndër 1.000 euro Lubia. Pra, këto janë. Pa diskutim që Partia Demokratike ka një përgjigje të shkëlqyrë, ja u them shqiptarëve mund.